Përshëndetje nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin tonë Realitete Ekonomike. Kemi nderin të jemi në mjediset e punës së Altax, në mjedisin e punës të zotit Eduard Gjokutaj, ekspert pranë Altax. Zoti Gjokutaj, ju faleminderit që na mikpritit. Mirë se erdhët dhe faleminderit dhe juve. Kemi menduar të bisedojmë me zotin Gjokutaj për sfidat ushqimore në botë, kontributin e Kinës, politikat për prodhimin e dritrave dhe sfidat në Shqipëri për sigurinë ushqimore. Zoti Gjokutaj, cilat janë pikërisht sot sfidat kryesore të sigurisë ushqimore në botë dhe pse prodhimi i dritrave konsiderohet një çështje strategjike për çdo shtet? Po, nëse i referohemi një raporti global për krizën ushqimore i vitit 2026, por që merr në konsiderat vitin 2025, natyrisht e konsideron se pjesa e ndikimit të krizës ushqimore ndikon të paktën te 23% e popullsisë së marrë në analizën e konsiderat dhe kjo në një numër rreth 230 milion banor të tokës. Natyrisht që ndikimet më të mëdha të këtyre lloj krizave ushqimore ose në tërësi të sigurisë ushqimore cënohen nga konfliktet dhe është rasti i parë në histori të paktën i verifikuar që ka dy kriza njëkohësisht të urisë. Njëra është në Gaza dhe tjetra në Sudan, gjë që tregon pikërisht atë që juve e keni parë dhe vetë në aspektin e mënyrës se si këto duhet tashmë të përballohen për të ardhmen, pasi është e vërtetë që krizat apo konfliktet ushtarake janë pjesa më dominuese në krimin e asaj çfarë mund të konsiderohet cënimi i sigurisë ushqimore, gati te 50% e më lartë, por nga ana tjetër janë pjesa e klimatike, e cila me ato çfarë ndodhin sot në klimën në të gjitha vendet natyrisht që ndikojnë në prodhime dhe sidomos ato çfarë janë pjesa e thatësirave të uraganeve që ndikojnë në furnizimin botror. Nga ana tjetër janë dhe pjesa e rritjes popullsisë, pjesa e mënyrës se si ekspozohen vendet me ato teknologjinë, por dhe me mënyrën se si e mbrojnë tokën, si zhvillohet sistemi ujitjes dhe financimi i saj. Dhe natyrisht në këtë mes vendet të caktuara të cilat kanë një rendiment të palëvizur ndër vite, tregojnë se kanë harmonizuar më së miri këto kriza në masat që ata kanë ndërmarrë. Në gjykimin tuaj, çfarë masash ka ndërmarrë Kina, ekonomia e dytë më e madhe e botës, për të rritur prodhimin e saj të dritrave dhe si ka arritur kjo ekonomi të ruajë nivelet larta të rezervave strategjike ushqimore? Do thosha që më së pari është treguar shumë këmbgulse në mënyrën si ka planifikuar prodhimin. Pra, llogaritet që janë prodhuar për të dytin vit të radhës mbi 700 milion ton drithra në tërësi, ku kryesisht gruri zë një nivel deri te 150 milion ton dhe pastaj orizi dhe të tjera. Por natyrisht kjo nuk i ka garantuar të themi atë që konsiderohet buka në vend, pasi Kina nga njëra anë është prodhues i madh, nga ana tjetër është dhe importues i madh i dritrave dhe kjo ka ndikim padyshim në tregun botror, sidomos i sojës. Por politika që ka ndjekur nëpërmjet uljes graduale të importeve, kryesisht të sojës, por edhe të dritrave të tjera, natyrisht e mbështetur me një qasje shumë të zhvilluar në mënyrën se si po e mbron tokën, si po zhvillon sistemin e ujitjes dhe të kanalizimeve, si po përdor teknologjinë dhe pjesa tjetër si ka ndërtuar një politikë të mirëfillt për rezervat strategjike të sigurisë ushqimore, mbi të cilat investon llogaritet deri në 20 miliardë dollar në vit. Natyrisht të gjitha këto kanë dhënë një qasje të integruar në mënyrën që jo vetëm të sigurohet prodhimi për të mbajtur konsumin, por dhe për të krijuar një rezervë të tillë disa vjeçare në mënyrë të tillë që të mos jetë ekspozuar ndaj goditjeve që vijnë duke u shpeshtuar. Zoti Gjokutaj, çfarë ndikimi ka prodhimi bujësor i Kinës, ju përmendët edhe shifrat, disa shifra të qindra milion tonëve të prodhimit, sidomos të dritrave, në stabilitetin e tregut botror ushqimor? Po do thosha që më së pari pjesa e ndikimit vjen nëpërmjet rritjes prodhimit. Duke rritur prodhimin, ulet varësia nga importi dhe duke ulur varësinë nga importi, natyrisht që ndikon me një presion më të ulët në tregjet botrore dhe një stabilizim. Dhe kjo është një politikë që duke qenë e parashikueshme, pasi ajo bazohet mbi ato planet 5 vjeçare, natyrisht që e orienton edhe prodhimin botror drejt tregjeve në mënyrë më harmonike dhe sidomos ulja e varësisë nga soja
është ajo çfarë i jep një ndikim më të madh tregjeve. Por mbi të gjitha ka arritur të garantojë dhe një sistem zinxhir të prodhimit me importet, duke përdorur dhe sistemin e mënyrës se si ajo përhapet në të gjithë territorin në një mënyrë shumë më të harmonizuar, duke ndihmuar fermat e vogla, pra e ka shpërndar politikën e prodhimit dhe duke e përshtatur këtë qoftë me ato çfarë janë përshtatje klimatike, por qoftë dhe në mënyrën se si teknologjia ka arritur të bëjë ndryshimin në mënyrën e saj të vërtet. Ju e përmendët 2 herë teknologjinë, rolin e saj. A mund të ndihmojë kjo teknologji e përparuar sot, zoti që kujtoj në zgjidhjen e krizave të ardhshme ushqimore, ju përmendët edhe 2 kriza shumë të forta që pikërisht tani janë duke u për fat të keq realizuar. Po besoj që nga llogaritjet që janë bërë paraprake kuptohet, teknologjia e thënë jo vetëm inteligjencë artificiale, por dhe një varg tjetër e mënyrës se si ajo ndërthuret me bujqësinë, mund të garantojë sigurinë ushqimore për deri në 10 miliardë banor. Pra, te i kalon atë çfarë është aktualisht rezidenca në tokë e gjithë banorëve. Dhe natyrisht kjo vlen shumë edhe në rastin e Kinës, pasi i rrit prodhimin të paktën me 20 deri 30%. Dhe konkretisht është inteligjenca artificiale e cila bën dallimin në parashikueshmërinë e rendimenteve, në mënyrën se si nëpërmjet harmonizimit të teknologjisë arrin të krijojë atë lloj dedikimi të përveçëm për në mënyrën si prodhohet dhe natyrisht të ndikojë edhe sistemet që ndihmojnë të themi bujqësinë. Nga ana tjetër është bioteknologjia e cila nëpërmjet mënyrës se si i imponohet bujqësisë përmirëson fararat, përmirëson cilësinë e mënyrës së bujqësisë në aspektin e përshtatjeve dhe i bën edhe atë lloj qasje që nxit një rendiment më të lartë. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me atë agrofermat apo agteku, i cili në vetvete tashmë nëse e kemi dëgjuar dhe kohët e fundit, ka një zhvillim tjetër të fermave, sidomos ferma të vogla, jo vetëm horizontale, po dhe vertikale aty ku vendi është i pafavorshëm për të simuluar një prodhim masiv, por edhe mënyrën se si nëpërmjet teknologjive aktuale ndryshon kodin e atyre çfarë janë kultura të ndryshme bujqësore, duke i bërë më të përshtatshme në raport me klimën zonale ku ato përshtaten për të zhvilluar. Të vim tek vendi jonë, zoti Gjokutaj, sa i ekspozuar është Shqipëria ndaj luhatjeve të tregjeve ndërkombëtare ushqimore dhe a ka ndikim emigracioni fort rural në sigurinë ushqimore të vendit? Po në momentin kur ne vim në Shqipërinë tonë, natyrisht që ka një moment që duhet të kuptojmë se nga se është e kompozuar siguria ushqimore dhe më së shumti duke qenë se kemi varësi nga importet, kryesisht importet e drithrave janë nga vendet rajonale, por ka dhe përtej saj. Kjo ekspozon përtej edhe faktorëve të tjerë nga një risk mesatar dhe në një risk të lartë. Për arsyën e thjeshtë se një varësi nga importet do thotë një varësi nga çmimet. Varësia nga çmimet rrit jo vetëm çmimet e produkteve bujqësore, por edhe çmimet e lëndëve të para për prodhuesit vendas. Nga ana tjetër, mungesa e madhësisë fizike të tokës duhet ta shtyjë drejt këtyre që përmendëm pak më herët, drejt fermave që duhet përqafojnë teknologjinë, qoftë në aspektin e planifikimit që përdoren ato çfarë ka teknologjia e inteligjencë artificiale, qoftë në bioteknologjinë, por qoftë dhe në mënyrën se si duhet që mekanizmat caktuara, pra të punohet me fararat, të punohet me sistemin e ujitjes dhe në tërësi me gjithë ato çfarë kanë të bëjnë me sistemin e rezervave, të cilët në përfatin e keq, ne kemi parë dhe në krizat e fundit që kanë ndodhur në rajon, kanë zbuluar atë problem që rezervat e sigurisë të themi ushqimore janë në nivele minimale dhe natyrisht që duhen marrë masa sa më shpejt, duke marrë modele si kjo e Kinës, por në dimensionin shqiptar. Pyetja e parafundit për këtë bisedë tonë sot, çfarë roli mund të luajnë fondet e Bashkimit Evropian, programet IPART, ne dimë që mendohet se shumë shpejt urojnë të gjithë vendi jonë do të aksesojë në programet e IPART 3 në forcimin e sigurisë ushqimore. Më së shumti duke menduar që ato do të aktivizohen edhe të harmonizuara me atë çfarë përfaqëson plani i rritjes i cili indirekt nëpërmjet zhvillimit të infrastrukturave dhe energjisë natyrisht që ndikon edhe në prodhimin bujqësor,
e bie në një nivel rendimenti dhe standardi duke rritur dhe sigurinë ushqimore, por duke kërkuar dhe ato standarde që kanë vendet e BE-s për tregjet e tyre dhe natyrisht kjo rrit kërkesat ndaj sektorit. Nga ana tjetër, duhet të merret parasysh që koordinimi i fondeve të IPARD-it nuk mund të funksionojë nëse nuk arrin dot të bëhet bashkë me atë çfarë ka skema kombëtare e bujqësisë, në mënyrë që fermat e vogla dihet tashmë fragmentarizimi të arrin që nëpërmjet përqafimit të fondeve në kohë reale me një transparencë, pasi problemi i IPARD-it është i ekspozuar te transparenca dhe te korrupsioni, por edhe me një akses te ata fermerët e vegjël të cilët kanë nevojën më të domosdoshme në kohë reale, natyrisht që ndihmon. Nga ana tjetër, fjalët që po dëgjojnë tani për një strategji që bazohet kryesisht te teknologjia dhe sidomos te inteligjenca artificiale, natyrisht që e ndihmojnë, por këto duhen parë me atë kontekst që sa përshtatet me Shqipërinë në kontekstin e fermave ku janë sot. Pra, nuk mund të bëhet hop cilësor në një moment kur fermat kanë probleme shumë bazike dhe shumë rrënjësore, dhe në këtë rast madje edhe modeli kinez duhet marrë me rezerva për të përshtatur, pasi ka një diferencë të madhe midis asaj çfarë sot neve kemi në bujqësi. Dhe mbi këtë bazë nuk mjafton vetëm thjesht fondet, kuptohet që duhet dhe një kapacitet njerëzor i cili është një problematikë e madhe. Për shembull, Kina nuk e ka këtë. Problemi i financimit të ulët, edhe pse ka financimi është i nënvlerësuar në raport me kërkesat, dhe nga ana tjetër një mënyrë më transparente me fondet, të cilat në vetvete duhet bëjnë dallimin nga e kaluara. Pyetja e fundit, ju e përmendët rastin kinez, çfarë mësimesh mund të nxjerrim si vend i vogël, por ama me një bazë të fortë bujqësore, tek ne merret rreth 40% e popullatës, zoti Gjokutaj, nga kjo përvojë e Kinës. A mund të adaptohen, sado që është një vend i madh, janë shumë gjëra që janë në mes, disa nga praktikat kineze në fushën e mbrojtjes së tokës bujqësore, sidomos në atë të rezervave strategjike, teknologjisë bujqësore? Po, në fakt këto që ju përmendët janë ato pikërisht që duhen marrë në konsiderat, pasi në vetvete kanë të bëjnë me problematikat e sektorit dhe në përgjithësi ndikojnë direkt te siguria ushqimore. Mbrojtja e tokës është një nga problemet e mëdha për Shqipërinë, për arsye se siç e dim, është një vend që ka kufizime në aspektin e madhësisë, pra të sipërfaqeve, dhe natyrisht dëmtimi shumë vjeçar pas 90-s, me erozionet, me prerjen e masive të pyjeve dhe me humbjen e një pjesë të mirë të tokës e cila nuk mund të rikuperohet dot më, është një problem kryesor. Por ky duhet shoqëruar tashmë për atë tokë që kemi me një profil të ri të mënyrës se si duhet operohet në bujqësi, pasi fermat e vogla nuk arrin dot të përshtaten me atë çfarë ka kërkesa dhe standarde, qoftë tregu europian, po qoftë dhe siguria ushqimore, dhe natyrisht duhet të punohet me ato çfarë janë lënë pas dore, me sistemin e ujitjes, me mënyrën se si duhet të ekspozohet bujku ndaj rrisjeve, pra me sigurimin e prodhimit, me pjesën e tregut i cili në vetvete ka problematika të mëdha, dhe kjo është pjesa e detyrave të qeverisë se si duhet të orientojë, dhe në radhë fundit është harmonizimi saj subvencioneve nga fonde publike dhe fonde të BE-s me mënyrën e kreditimit të sektorit, me qëllim që bujku ta ndiejë që tokën apo në përgjithësi gjithë atë çfarë ka aset të tij do ta vënë në përdorim. Natyrisht, pika e fundit të mbrojtja e tokës është mënyra se si planifikohet edhe për të ardhmen, pasi një pjesë e mirë e saj po përdoret për qëllime urbane dhe ligjet e fundit që dalin që tokat bujqësore mund të kthehen për energji diellore apo për të ashtur të huajve, natyrisht që ata nuk kanë interesa kryesisht të shprehura për zhvillimin e bujqësisë, por janë interesa për ndërtim dhe kjo e dëmton edhe atë çik. Nga ana tjetër do thosha që është pjesa e teknologjisë e prekëm, e cila duhet të përshtatet dhe të adaptohet me atë nivel që është dhe jo me qasje optimiste apo me një qasje të tillë euforike e cila nuk e ndihmon sektorin. Dhe pjesa më kryesore ka të bëjë me një planifikim afatgjatë të rezervave, pra jo vetëm rezerva siç kanë qenë dikur në Shqipëri për sigurinë e prodhimit, por dhe rezerva ushqimore, të cilat në vetvete tashmë po kthehen të domosdoshme, siç pam në rastin e rezervave të lëndëve energjetike. Të gjitha këto së bashku duke shfrytzuar ato çfarë është e vlefshme nga modeli kinez, por dhe modelet të vendeve të rajonit të cilët mund të jenë më të adaptueshëm në kushtet e aktuale të Shqipërisë, e bëjnë atë lloj të bujqësisë dhe të sigurisë në atë nivel që neve do të dëshironim përtej asaj çfarë mund të kemi sot.
Zoti Gjokutaj, faleminderit që na mikpritët dhe për këtë intervistë. Faleminderit. Të nderuar miq, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim takimet e ardhshme.